Ky është momenti që pacienti vjen në urgjencën polivalente në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Pacienti dorëzohet nga urgjenca kombëtare 127 dhe në këtë moment po bëhet triazhi, triazhimi siç quhet ndryshe, vlerësimi i parametrave jetik të tij për t'u klasifikuar dhe për t'u vendosur më pas në bokset përkatëse. Ju e sollët pacientën nga? Nga Rina, si po kishe shumë trafik edhe shoferat nuk kanë faj, faktikisht se rrugët janë shumë ngushta. Një kosi është bërë me bicikleta, edhe hasim shumë trafik. Edhe në dhanë personili Rina, si për probleme kardiake, ka bërë dhe bypass e gjërët e tjera. Mjekët vendosën që pacientja të kalohet në spitalin infektiv, pasi shenjat dhe vlerësimi para prak tregon se kjo pacientë duhet të trajtohet në infektiv. Kjo është një ditë e zakonshme pune në urgjencën polivalente të QSO-s. Infermierë që nxitojnë, mjekë që rendin sa te koka e njërit pacient tek tjetri, familjarë të shqetësuar dhe të hutuar nga rrëmuja dhe sanitarë që përpiqen që mes këtij fluksi të pashterë të mbajnë pastër ambientet sa të munden. Një tjetër pacient ka ardhur nga 127, në gjendje të lodhur, i zbeht në fytyrë, të cilit po i maten parametrat jetik. Ky është momenti triazhimit që për momentin po bëhet këtu në korridor, për t'u vlerësuar më pas nga mjekët dhe për t'u futur në bokset e dhënjes së shërbimit. Përveç se tyre, do t'i merrni një grup gjaku. Shkon si hemoragji nga stomaku kjo. Gjaku pozitiv është. Na duhen çdo gjë e konfirmuar nga laboratori jon, nga banka e gjakut. Kështu që do të bëjmë këto, do të vendosim një mjekim, një perfuzion, ndërkohë që do marrë fiziologjik, do marrë edhe një mbrojtës për stomakun omeprazol. Dakord? Siç mund ta shikoni dhe ju, fluksi i ardhjes pacientëve në urgjencë është shumë i lartë. Ne përballemi çdo ditë pothuajse me 250-300 vizita në ditë, gjatë 24 orëve, dhe kjo është ambulanca që ka ardhur fikse 5 minuta para saj të parës që sapo e pam. Duket si një kaos sa po hyn këtu, por në fakt të gjithë rendin pas një detyre, pas një misioni, që si emrues të përbashkët kanë pacientin në luftë me kohën. Shefi i shërbimit të urgjencës Edmond Zajmi thotë se pjesa dërmuese e urgjencave vinë ende vetë, vetëm një pjesë vinë të referuar nga urgjenca kombëtare. Shumica e të sëmurve, pra gati 70% e të sëmurve, paraqiten prap vetë, me mjetet e tyre, me makinat e tyre. Gati deri 30% vinë në përmjet 127-ës apo nga ambulancat e rrethëve, sepse ne duke qenë qendër terciare, vinë shumë të sëmur nga rrethet. Një pjesë e këtyre të sëmurve mund të menaxhoheshin shumë mirë në përqendrat e tyre rajonale, në spitalet e tyre rajonale. Të parët presin në hol të ulur dhe shpesh matjet e para ju bëhen aty, të dytët presin për autoambulanca dhe koha e pritjes jo rrallë është e gjatë. Koha e pritjes së tyre është e gjatë që kjo nuk është një tregues i mirë i shërbimit ton. Fluksi është tepër i lartë. Çdo ditë ky shërbim menaxhon mesatarisht 300 deri në 350 pacientë në ditë. Bashkimi i urgjencave dhe shtrimi në urgjencë ka bërë që edhe fluksi të sëmurëve të rritet. Pra ne aktualisht përballojmë një fluks më të madh se sa ishte dikur tek urgjenca e mëparshme. Këtë e kemi përballuar dhe përballojmë në radhë parë duke rritur numrin e stafit ton. Në qofë se me ekipin mjekësor, pra me mjek, akoma nuk kemi arritur numrin e dëshëruar, stafi infermieror është i mjaftushëm për të përballuar këtë fluks. Fluksi i shërbimeve është i madh, është në një mesatare që kishim në muajin tetor, ishte gati 290 raste në ditë, mesatarja. Pra varion nga 250 në 350 raste në ditë. Fillimisht pacientët i nënshtrohen triazhit që ndryshe do të thotë përzgjedhje atyre që kanë më shumë nevojë për të marrë shërbim urgjence. Në triazh ne përzgjedhim në kohë kur kërkesat për kujdes mjekësor të urgjencës janë më të mëdha se mundësitë tona për t'i përballuar ato, ne ju japim prioritet rasteve që janë me të vërtet urgjenca mjekësore. Shpeshherë kjo keq kuptohet nga popullata. Prandaj edhe unë bëj një kërkesë në emër të shërbimit ton për të gjithë popullatën, që duhet ta kuptojnë drejt procesin e triazhimit për zgjedhjes së të sëmurëve. Pra përparësi ju jepen atyre që janë urgjenca të vërteta, atyre të cilëve në qovë se nuk ju japim kujdesin detësor, ju rezikohet jeta dhe këta
të sëmur, të cilët kanë shkallë të lartë për parësie, mund të trajtohen, të vlerësohen, shumë herë më para se sa të sëmur të tjerë që kanë shkallë të ullët për parësie dhe që mund të presin pa ju rrezikuar jeta edhe për orë të tëra. Ky shërbim duhet të kryhet nga mjeku i triazhit sipas rotacionit dhe infermierët, por fluksi është kaq i lartë saqë shpesh ai bëhet kryesisht nga infermier. Përgjithsisht triazhin e bëjnë personeli infermieror. Pra ata vlerësojnë simptomat dhe shenjat e cmurit, vlerësojnë shenjat jetësore dhe përcaktojnë shkallën e përparësisë. Mjeku i triazhit Besmir Koçia thotë se kur ka këtë rol, mund të triazhojë deri dhe në 150 pacientë në ditë. I ndihmuar nga një mjek tjetër dhe 2-3 infermier, ky fluks sipas tij është terrues. Fluksi është goxha i lartë, sepse kemi dhe personat që janë në Tiranë, por edhe personat që na vijnë nga rrethet. Kemi disa persona, një kontingjent që vjen me këmbët e veta, pra pa kontaktuar me mjekun e familjes. Një kontingjent tjetër vjen me ambulancë nga rrethet, me personel shoqërues. Sa afërsisht triazhon në ditë? Po, zakonisht nga statistikat tona kemi deri 100-150 veta janë për turin e parë, vetëm për paradite. Pra ju triazhoni rreth 150 persona në ditë? Po, duke patur parasysh që kam dhe një kolegun tim dhe janë 3-4 infermiere që janë të pjesa e triazhit. Është e vështirë? Po, është e vështirë. Unë kam rreth 10 në urgjensë, e kemi marrë paka shumë dorën dhe jemi ambientuar pak edhe me fluksin, po që është goxha shteruse si. Ke momente që ke dilemat e tua për të orientuar pacientin? Po, pa tjetër, është, janë disa pacientë që kanë disa smundje, edhe janë dhe disa erë të goxha të agjituar, goxha të shqetsuar, atë shqetsimin e tyre ata e përcjellin te ne pasaj kemi edhe ato problemet tona që të ndihmojmë sa më shpejt. Kemi disa konflikte të vogla, po që jemi munduar që t'i shuojmë dhe t'i sheshojmë në gjithmonë në të mirën e pacientit. Urgjenca përbëhet nga 8 bokse të cilat si pas planifikimi duhet të ishin me nga 2 shtretër, por edhe pse është një struktur krejtësisht e re, përvoja e muajve të parë po tregon se kapacitetet janë gjithmonë jo të mjaftueshme për të përballuar fluksin. Bokset janë gjithmonë me nga 3 shtretër të cilët janë gjithkohës të zënë. Gjithmonë një ditë pune në urgjencë është e mbi ngarkuar dhe është gjithmonë në aksion. Urgjenca nuk ka asnjëherë pushim dhe ne mundohemi që të jemi në dispozicion të pacientëve gjatë gjithkohës. Momentalisht që flasim, kemi ndonjë shtratë të lirë? Aktualisht nuk besoj që kemi shtretër të lirë. Siç e shikoni, kjo është një barele urgjencës Tiranës. Që normalisht pacientja do marrë shërbim dhe do të fillohet mjekimi, terapia derisa të lirohet një vend i lirë. Në çdo boks ka një infermier që mbikëqyr pacientët që bën matjet e parametrave dhe merr analizat. Njëra prej tyre sot është në boksin me kod jeshil, ku pacientët janë në gjendje më të stabilizuar dhe presin përgjigjet për të ndjekur terapinë. Vin raste nga më të ndryshme dhe nga më të vështira. Vin arreste, vin intoksikacione, vin gjitha. Kështu që emocionalisht e përballoni këtë si tani më thonë drejtën edhe ne me përjetojmë si thonë allet dhe streset e të tjerëve, më thonë drejtën, se të bëm vetë punë. Po pa tjetër, këtu vinë edhe të vetëmuar, të abandonuar, do t'ju rish një qik në kopë, një lafi mirë, të abandonarit i lajmi, pastrojmi u shqem vetë, ta që i gjenë këshu në rrugë që në i sielin, tu, se për këtu përplasën, po. Koha e pritjes së një pacienti nëpër boks e shkon nga 4 deri në 6 orë. Ne mundohemi që të jemi brenda 4 orëshit lege artist të urgjencës, por në varësi të problematikave së mushmërisë dhe ekzaminimeve që ka pacienti në kohë, mund të shkojë edhe mbi 6 orë pacienti në urgjencë. Preferojmë dhe pretendojmë ta çojmë kohën e pritjes në 4 orë. Kjo varet nga fluksi pacientëve, varet edhe nga shtretet që kemi në dispozicion edhe nga pavilion. Mjekët mund të ndjekin edhe më shumë se një boks me pacient gjatë ditës. Këto janë pacientë të kodit jeshil që janë ekzaminuar, vlerësuar nga mjeku dhe janë në pritje të përgjigjeve të analizave, ekzaminimeve dhe kanë bërë terapi ose pritet një terapie të dytë. Janë marrë ekzaminimet laboratorike, është bërë shirit i zemrës që ne kemi protokoll për gjithë pacientën. Do është filluar ndërkohë dhe një mjekim për të përmirësuar situatën e saj klinikë, ndërkohë që presin përgjigjet e ekzaminimeve laboratorike. Pacientët kur marrin shërbim shpejt janë të qetë dhe ndjenë të stabilizuar. Qa shqecimi kisha? Sdi as i sen farë, unë le me pi qaj e se bëj terapi i kockash, për ashtu të rruga ora, e në... Re pandjenja? Nuk e di farë, vetëm kur kom pa vetën të më krevat, nuk e di. Si ndi e shtani? Po,
Mirë, ma ndryshe. Erdha me tension, isha me tension, erdha të ashtu normalizuajnë, që këtë ashtu morë edhe këto analizat, presim përgjigjen e këtyre dhe shojmë qërë të në thonë. Ke ardhur herë tjetër në urgjencë? Jo, nuk kam ardhë këtu. Hera par? Kam bërë një koronare para 10 vjetës edhe kisha një shtërngim këtu në gjokës. Të një shojmë qërë të në analizat. Dini qëtë? Mirë jam, mirë. Mirë, edhe këta në mirë kërë nga kanë shërbyrë. Por, kur kjo shërbim vënohet për shkak të fluksit, jo rallë kryojnë konflikte për të cilat duhen shumë kujdes për t'i menaxhuar. Sepse këta njërë sfeshër duke pritur të lirohet një ambient, të lirohet doktori, të lirohet ekipi, të lirohet në ambientet ku bënë egzaminime, që shumicën e kohës për shkak të fluksit të rritur janë të blokuara dhe detyrohet që të sëmurët të presin, kur shofin që dikush tjetër që vjen pas tyre futet më përparësi, atëherë krijon keqkuptime dhe mosmarrveshje. Që një shumica e të sëmurëve që nuk kanë shkallë të lartë përparësie, që nuk kanë urgjenca madhore, të drejtohen dhe në qendrat shëndetësore të cilat bëjnë shërbim urgjence 24 orë në 24 orë në qytetin e Tiranës. Ajo që shpesh e zgjat pritjen janë analizat, që pas vendosjes në punë të urgjencës së re kanë mbetur fizikisht si strukture shkëputur nga këto ambiente dhe marrja e tyre bëhet dorazi. Për ne laboratori i plotëson në kuptim të plotësimit me gamën e ekzaminimeve, por ne akoma jemi për shkak ndofta edhe të largësisë fizike me laboratorin, ndërkohë që akoma nuk kanë përfunduar punimet në godinën e re, akoma nuk jemi në kohën që duhet të kishim në marrjen e rezultateve laboratorike. Kështu që përgjigjet e ekzaminimeve i çojnë dorazi dhe i marrin dorazi dhe kjo na vonon. Shërbimi i urgjencës është gjithkohës një ambient i zhurmshëm, plot zëra që thërrasin, pacientë që rënkojnë dhe familjar që thërrasin. Kur vjen mjeku dhe sa duan analizat të dalin, a do ta shtrojmë doktor? Të lutem nxitoni. Profesor Mondi thot se diagnozat që prevalojnë janë ato kardiovaskulare, por pas pandemisë po shihet një rritje e shpejtë e hemoragjive gastrointestinale. Problemet kardiovaskulare dhe neurovaskulare janë ato kryesoret, por kohët e fundit janë shtuar shumë dhe problemet e traktit gastrointestinal, sidomos hemoragjit gastrointestinale, ndofta mbas periudhës së Covidit, kemi pasur shumë raste dhe kjo si duket është e lidhur ose me ndikime direkte të virusit të Covidit në traktin gastrointestinal, ose përdorimi i pa kriter i antikoagulantëve të ndryshme gjatë kësaj periudhe që ka shtuar hemoragjit në traktin gastrointestinal. Kjo situatë ka bërë që shërbimi të urgjencës t'i atashohet edhe shërbimi endoskopisë, ku ekzaminohen të gjitha hemoragjit e brendshme organore, duke i dhënë mjekut një panoram të qartë dhe të shpejtë të gjendjes së të sëmurit. Në rastin kur këto pacientë kanë të domosdoshme bërjen e endoskopisë me urgjencë, neve normalisht e kryejmë në këtë ambient. Kjo është një procedurë relativisht e thjeshtë, por që është shumë e nevojshme në rastin e urgjencës, sepse parandalon gjithmonë rastet e komplikacioneve madhore si mund të jetë edhe humbja e jetës nga hemoragji masive. Sa afërsisht bëni në ditë, doktor? Në ditë ka raste që mund të shkoj nga 5, 6, 7, po ka raste edhe më shumë 10, 12. Sepse ndoshta nga pandemia, nga përdorimi i antikoagulantëve ose i ilaçeve antiinflamatore pa kontroll, pa ilaçin e duhur mbrojtës ndoshta të stomakut, janë shtuar raste që ka pasur ulçera gastrike që ndonjëherë janë manifestuar me hemoragji masive dhe kanë ardhur në urgjencë. Kur gjithçka ka marrë drejtim nga mjekët e urgjencës dhe pacienti vendoset për të ndjekur nga shërbimet përkatëse të spitalit duke ushtruar, ato kalohen në pavionin e observimit. Ktu është pak më qetësi se në ambientet e tjera të triazhimit dhe të marrjes në konsiderat të pacientëve ku bëhen edhe matjet paraprake të gjithë vlerave jetike të pacientit. Ka qetësi, nuk ka zhurmë, pacientët janë në observim, ata tashmë këtu marrin diagnozën e plot, mund të kenë ardhur që nga dita e djeshme dhe ndodhen sot për të transferuar në shërbimet përkatëse të QSU-s ose për të dërguar sërish pranë familjarëve. Kjo është një pavion i cili pret të smur, transferohen të smur po nga ne, mjekët specialistë urgjencës dhe ndiqen po nga ne, por pacienti është ekzaminuar, është vlerësuar, nuk paraqet rrezik për jetën, por kërkon ekzaminime të mëtejshme, nuk ka një diagnozë të saktë, ose
në disa kohë kur kemi flukse të shtuara dhe pavionet janë të mbi ngarkuara, ne mbajmë edhe pacientë për mungesë vendesh në pavione të ndryshme si në endokrino, në gastropatologji, në kardiologji, në mjekësi interne, në neurologji ndonjëherë, që ndrojnë në pritje të transferimit në këto pavione, duke u ndjekur dhe vlerësuar dinamikë nga mjekët e urgjencës. Nga ky pavion me 8 dhoma, edhe familjarët dalin më të qetë, pasi tash më i afërmi tyre ka hyrë në rrugën e terapisë. Ne vrapojmë në për spitalet private, por një shërbim prefekt, kushte prefekte dhe pastërtia... Ishtë familjarin tuaj? Po, kam nënën atë të shtruar. Prisa kohë është po i observohet, prisa orësh? Ka që dje që erdhe me urgjense dhe urgjense erdhe në kohë reale dhe një përkushtim për kujdesje shumë e mirë. Ndihet më qetë nëna juaj? Po, është në kontrol në mjekve, jam shumë i kënaqur, tani po e ndjekin dhe t'i japim mjekime, terapi mjekime. Shpesh shërbimet e urgjencës i ngarkohen bekime, por edhe mallkime. Shpesh ky shërbim paguhen edhe haraçet e faktorëve që nuk i ka vetë në dorë. Por një gjë është e sigurt. Mjekët, infermierët, drejtuesit e ambulancave, imazheristët dhe ato që mbajnë rregull e pastërti, janë njerëzit të cilët përballen më shumë nga çdo shërbim tjetër shëndetësor, me momentet kritike të pacientëve, me presionin e lartë emocional të familjarëve, me britmat dhe lutjet e tyre, duke lënë një pjesë të shpirtit të tyre aty për të shpëtuar sa më shumë jetë.